Një grup aeroplan mbajtës së Shteteve të Bashkuara po lëvizin drejt Xhirit Persik, ndërsa tensionet mes Washingtonit dhe Teheranit po rriten ndjeshëm. Presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se një armadë ushtarake po shkon drejt rajonit, duke theksuar se Irani është në qendër të vëmendjes. Sipas tij, prania e forcave amerikane ka për qëllim parandalimin, por ai nuk përjashtoi as përdorimin e tyre nëse situata përshkallëzohet. Sipas raportimeve, aeroplan mbajtësja Abraham Lincoln ka ndryshuar kurs nga deti i Kinës Jugore drejt lindjes së mesme. Grupi i saj sulmues përfshin anije luftarake të pajisura me raketa Tomahawk, të afta për të goditur objektiva thellë brenda territorit iranian, si dhe me sisteme të avancuara mbrojtëse. Kujtojmë se aktualisht Shtetet e Bashkuara kanë mes 40 dhe 50.000 ushtarë të stacionuar në lindjen e mesme, me baza ushtarake në të paktën 19 vendet e rajonit, 8 prej të cilave janë baza të përhershme. Nga ana tjetër, Irani ka reaguar ashpër. Zyrtarë të lartë ushtarak paralajmëruan se çdo sulm do t'i shndërronte bazat amerikane në objektiva legjitime. Në këtë drejtim, Garda Revolucionare e Iranit deklaroi se vendi është më i gatshëm se kurrë. Tensionet shtohen dhe pyetja që mbetet është: apo përgatiten shebat për një përballje të re ushtarake me Iranin, apo bëhet fjalë vetëm për presion dhe paralajmërim strategjik? Për të mësuar më shumë rreth zhvillimeve të fundit atje dhe në botë, lexojeni telegraf.com.